Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Muajt e fundit nuk kanë qenë të lehtë për shumicën prej nesh, por tre përfaqësues të zodiakut arrin të kapërcejnë shumë pengesa dhe të tregojnë se sa të fortë janë deri në fund të tetorit. Britçapi. Britçapët janë në kërkim të një rrugë të re karriere dhe jo vetëm të marrin përsipër përgjegjësitë gjatë gjithë kësaj kohe. Kështu deri në fund të muajit ata mund të ndryshojnë vendin e punës ose të marrin një transferim. Ndryshimet do të ketë në familjen e tyre, por kjo nuk do të thotë se gjithçka është negative. Para nëntorit gjithçka do të jetë në rregull. Peshorja. Peshorët për i përcaktojnë në mënyrë aktive veten gjatë tetorit 2024 dhe po i japin përparësi pavarësisë së tyre. Ata do të bëhen më vendimtar, meqense pavarësia është diçka me të cilën ata shpesh luftojnë, kjo është shumë pozitive, megjithëse e vështirë. Kështu që për sa kohë që ata mbeten të palën kundër në vendimet që zgjidhin të marrin, fati do të jetë në anën e tyre dhe dinamika e tyre do të rritet. Dashi. Dashi fokusohet në vetë aktualizimin gjatë gjithë muajit, duke punuar në shëndetin e tyre mendor ose duke zhvilluar udhëtimin e tyre shpirtëror. Megjithatë, kjo nuk do të jetë lehtë, pasi kjo rritje personale mund të bëjë që dashi të përjetojë sfidën nga mjedisi i tyre. Për fat të mirë, vendosmëria e tyre do të fillojë dhe ata nuk do të kenë problem të menaxhojnë këtë marrëdhënie toksike, apo edhe të japin fund atyre.